dhe komplekse shumë katëshe pas një kriter në të gjithë kryeqytetin. Vetëm gjatë vitit 2023 janë miratuar 1602 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, nga 1420 të miratuara në vitin 2022, duke shënuar një rritje prej 12.8%. Rritja e lejeve të ndërtimit faktohet nga rritja e arkëtimeve nga taksa e ndikimit në infrastruktur me 28.3% në vitin 2023, krahasuar me një vit më parë, të cilës i nështrohen të gjitha subjektet që kërkojnë të pajisen me leje zhvillimore dhe leje ndërtimi për objekte banimi, administrative, prodhimi, shërbimi e të tjerë. Si pas Instat, në dy vitet e fundit, Bashkia e Tiranës ka dhënë 3.2 milion metër katror për ndërtim, që përbën 67% të totalit të lejeve të ndërtimit të dhëna në të gjithë Shqipërinë. Për gjithë periudhën 2017-2023, janë dhënë një rekord prej 9 milion metër katror për ndërtim vetëm nga Bashkia e Tiranë. Vrulli ndërtimeve pritet të vazhdoj edhe në vitin 2024 dhe 2025, teksa bashkia parashikon rreth 62 milion euro të ardhura për se cilin vit. Bashkia Tiranë është levatriçja më e madhe e pastrimit parave të korrupsionit dhe krimit të organizuar në ndërtim, ku si pas nismës globale kundër krimit të organizuar ndërkufitar, 60% e kompanive në ndërtim nuk justifikojnë burimet e tyre financiare. Ndërkohë që vetëm për periudhën 2017-2019 janë pastruar në ndërtim 1.6 miliard euro ose 1/3 e buxhetit të shtetit shqiptar. Së fundmi, Parlamenti si noteri interesave të oligarkëve miratoi ligjin për kalimin e pronave shtetërore privatit. Në shkeljet rregullore së kuvendit, pas një analizë dhe konsultim publik, pas një kufizim për prona shtetërore, madje dhe ato prona që janë të vendosura në pozicione strategjike, duke i dhënë një pushtet absolut çdo institucioni qendror dhe vendor në transferimin, shitjen në ankant, shkëmbimin, shëmbjen në favor të interesave të privatit. Në vijim të 14 ligjeve me porosi, Parlamenti i hapi rrugën klientelizmit dhe korrupsionit në përmjet ndërtimit në prona shtetërore të vendosura në qendër të Tiranës dhe gjithë rivjerën shqiptare. Partia Demokratike denoncon me fort nivelin e lartë të korrupsionit në ndërtim, ku sipas të gjitha raporteve rezulton se pastrohen parat e korrupsionit dhe krimit të organizuar të përfituara nga aktiviteti kriminal brenda dhe jashtë vendit. SPAK, të cilin Partia Demokratike e mbështet pas një rezervë, duhet të jetojë në mënyrë të plotë të skem pastrimit të parave të korrupsionit dhe krimit të organizuar në përmjet ndërtimeve të firmosura pas një kriter nga Bashkia Tiranë. Mungesa e sigurisë në punë dhe mungesa e plot e kontrollit dhe inspektimit të kushteve të sigurisë në punë nga ana e shtetit ka marrë sërish jetë punëtori në Tiranë. Vetëm gjatë këtij muaji, 5 persona kanë gjetur vdekjen pasi janë aksidentuar në vendin e punës. Sipas të dhënave, sektori i ndërtimit është shumë problematik ku nuk zbatohen rregullat e sigurisë në punë dhe institucionet janë inekzistente. Tirana, si vendi me më shumë aktivitet ndërtimi, ka numrin më të lartë të punëtorëve të aksidentuar. 80% e këtyre rasteve lidhen me mungesën e kushteve të sigurisë së shëndetit në vendin e punës, ku sektori i ndërtimit është më problematiku, si pasoj e mungesës së skelave, pajisjeve mbrojtëse, kolektive dhe shpeshheri individuale. Si pas një raporti të vitit 2023 të inspektoriatit të punës, vetëm në ndërtim 168 punëtorë kanë pësuar aksident në vendin e punës, nga të cilët 30 kanë humbur jetën. Ndërsa, gjatë vitit 2023 në total janë regjistruar gjithsej 218 raste për aksidente në punë. Inspektoriati i punës ka dështuar në rolin e tij dhe shërben vetëm si dege Partisë Socialiste me 99 inspektor në të gjithë territorin e vendit. Partia Demokratike është e vendosur që do të denoncojë çdo rast abuzimi, ku rrezikohet jeta e qytetarëve tanë dhe do të ketë një program të qartë elektoral si ta vitalizojë këtë sektor. Faleminderit. Ndoqëm inxhinierin Azmer Dulevic, njëkohësisht antarën e kryesisë së Partisë Demokratike Marinela Ziu, në dy denoncime të ndryshme që bën, njëri për Bashkinë e Tiranës dhe lejet e ndërtimit që shërbejnë për pastruar parat sipas zonjës Ziu dhe tjetra nga zoti Dulevic, i cili akuzoi për
të gjitha bizneset, por edhe kantierët e ndërtimit se nuk zbatojnë masat e mbrojtjes në punë. Mirë, vijojmë me informacionet të tjera. Asamblea Parlamentare e NATO